Hyklip është një rikujtesë në fakt e drejtësisë munguar, por të rigjetur. Zoti Braçe, fjala është për ju. Dua të mbaj këtu, tek 21 janari. I shumicë dërmuese në këtë sallë ka qenë 21 janar në bulevardin dëshmorë të kombit. Doj kërkoja, doj Lucia, cilin do që është në këtë sallë dhe me 21 janar ka qenë në atë bulevard të mbyllë pak minuta sytë dhe të filloj të kujtoj veten e ti në atë ngjarje. Më 19 janar 2011, komandanti i përgjithshëm i Gardës së Republikës urdhëroi njësitë ndryshme të Gardës së Republikës që të ishin në gatishmëri, të merrnin masa specifike dhe të përgatisnin plane të detajuara për mbrojtjen e kryeministrisë. Në veçanti, komandanti i njësisë speciale përgatiti planin numër 28S fraksion 9 të 21 janar 2011, i cili parashikonte, aq sa është relevante, që grupi i përbërë nga 6 oficerë do të jetë në gatishmëri, gati për të hapur zjarr në rast të thyerjes së kordonit të njësisë së dytë dhe njësisë speciale. Për sa i përket logjistikës, planet e Gardës Republikës parashikonin që oficerët do të pajiseshin edhe me pushk sulmi model 56, përfshirë plumba, manovre dhe të vërtetë. Në një moment të pacaktuar, disa oficerë të Gardës Republikës Shqipërisë filluan të përdorin armët e tyre të zjarrit, duke qelluar me plumba manovër, por edhe të vërtetë, me pretendimin për të penguar vazhdimin e sulmit të protestuesve ndaj godinës. Rreth orës 16:10 minuta, si pasojë të shtënave, tre protestues, Ziver Beizi, Faik Myrtaj, e Kuran Deda, vdiqën në vënd. Aleks Nika, i cili në ato moment e ndodhej pranë trotuarit përballë kryeministrisë dhe nuk ishte i përfshirë në asnjë akt të dhunshëm, u godit nga një plumb në kokë. Po kështu, tre viktimat e tjera ndodheshin jashtë oborit kryeministrisë dhe asnjëra prej tyre nuk ishte i përfshirë në akte të dhunshme. Dy raportet tjera e ekspertimi dolën përfundimin se plumbat që u gjetën të dy viktimat e tjera ishin qëlluar nga një pistolet Beretta dhe një armë automatike MP5 përkatësisht. Në 21 janar, këto armë ishin përdorur përkatësisht nga Dreja Prendi, komandanti Gardës së Republikës, dhe A Lupo, së vendës komandanti njësisë speciale të Gardës së Republikës. Dreja Prendi, ndyshohet se kishte qëlluar 11 plumba në drejtim të një grupi protestueshit duke vrarë njërin prej tyre. Aleks Nika dyshohet se kishte qëndruar pranë atij protestuesi. Pas përfundimit të protestës, dyshohet se Andrea Prendi ka nduruar tytën e pistoletës me armën e një kolegut të tij të Gardës së Republikës, edhe ai nën akuz. Po atë mbrëmje, specialistët e hetimit kontrolluan zonën përreth kryeministrisë dhe morën prej aty rreth 500 gëzhoja, së bashku me 12 plumba. Prokurorët urdhëruan Gardën e Republikës që t'u jepte atyre kopje të gjitha regjistrimeve audio të komunikimeve me radio midis oficerëve të saj. Dhe si përgjigje ndaj këtij urdhri, më 6 shkurt 2011, Garda e Republikës deklaroi se komunikimet nuk ishin regjistruar. Herët në mëngjesin në datës 22 janar 2022, prokurorët lëshuan urdhrat e arrestit për 6 oficerë të lartë Gardës së Republikës së Shqipërisë. Në orën 6:20 mëngjesit urdhrat janë dorëzuar policisë së shtetit për ekzekutim. Mos ekzekutimi i urdhrave të arrestit çoi në humbjen e 18 ditëve ndërmjet datës kur u lëshuan urdhër arrestet dhe datës kur prokurorët mund të merrnin pyetje të dyshuarit kryesor. Akoma më e rëndësishme është fakti që përveç humbjes kohës së çmuar, autoritetet humbën në mënyrë të pakthyeshme mundësinë për të marrë në pyetje të dyshuarit më njëherë pas ngjarjes, duke minimizuar kështu çdo mundësi për marrëveshje të fshehtë ose shtrëmbërim të së vërtetës. Në 26 janar 2011, prokurorët i kërkuan zyrës kryeministrit që t'i jepte një kopje të pamjeve të regjistruara nga kamerat e sigurisë vendosura për rreth ndërtesës. Në përgjigje, kryeministria dha regjistrimet e bëra nga një kamerë që ndodhej në çatinë e godinës. Më 15 shkurt,
2011, prokurorët përsëritën kërkesën e tyre për përgjigjes, cilës kryeministria u përgjigj se kamerat e tjera ishin jashtë funksionit që nga viti 2009. Më 4 mars, prokurorët sekuestruan hard diskun e sistemit kamerave të kryeministrisë. Në të njëjtën datë, zyra e kryeministrisë njoftoi prokurorët se një kamerë tjetër sigurie kishte regjistruar më 21 janar dhe u dërgoi atyre video regjistrimin. Kamera e dytë ishte orientuar drejt portës së hekurit në Veriut ndërtesës, një zonë me interes për hetimin. Por megjithatë, pamjet e kamerës zgjasin vetëm pak minuta dhe mbulonin periudhën pas përfundimit të protestës. Autoritetet amerikane në datë 13 gusht 2011 dha një raport ekspertimi ku thuhej se hard disku i kryeministrisë ishte riformatuar manualisht në 22 janar 2011 në orën 00:51 minuta dhe në datën 28 janar 2011 në orën 12:10 minuta. Raporti gjithashtu pohonte se dhënat në hard disk ishin kompjuar në një disk të jashtëm në mbrëmjen e 21 janarit dhe më 28 janar. Të marra së bashku, mangësitë e hetimit janë të mjaftueshme që gjykata europiane e drejtave të njeriut të arrinë përfundimin se autoritetet kombëtare nuk arritën të ndiqnin seriozisht dhe në mënyrë adekuate disa linja kyçe të hetimit në lidhje me natyrën e çdo urdhri të dhënë nga personat në zinxhirin komandues ndaj ngjarjeve, duke përfshirë, por jo vetëm, në lidhje me përdorimin vdekjeprurës të armëve dhe zjarrit dhe mundësinë që demonstruesit të kishin qenë drejt për drejt në shënjestër të personelit armatosur të shtetit. Nisur nga konsideratat e lartë përmendura, hetimi që është kryer për këtë çështje nuk mund të konsiderohet si një hetim efektiv që mund të çojë në identifikimin dhe ndëshkimin e atyre që janë përgjegjës për ngjarjet e pretenduara dhe në përcaktimin e të vërtetës. Ky është vendimi i gjykatës më të rëndësishme në Europë, gjykatës europiane të drejtave të njeriut, dhe këto që ju lexova nuk janë përshkrimi i ngjarjes, po janë konkluzionet e gjykatës europiane të drejtave të njeriut. Nuk e kam kuptuar kurrë. Nuk e kam kuptuar kurrë pse në 21 janar, në 22, në ditët që pasuan, për 12 vite me radhë, edhe dje, më thuaj përmbahu, përmbahuni. Pse duhet përmbahen? Pse duhet përmbahen? Forca, forca vdekjeprurëse, përdorimi i forcës vdekjeprurëse, me dashje, është monopoli i shtetit. Por ama në kushtet ligjshme. Në shkeljet ligjit, me dashje, është vrasja. Është pushkatim pa gjyq. Dhe pushkatim pa gjyq në mes të bulevardit të dëshmorëve të kombit ka ndodhur. Konventa e drejtave të njeriut shprehet qartë. E drejta e çdo njeriu për jetën mbrohet me ligj. Askujt nuk mund t'i merret jeta qëllimisht, me përjashtim të rastit kur zbatohet një vendim gjyqësor me vdekje pas dënimit për një krim për të cilin ky dënim është parashikuar me ligj. Ndërkohë që gjykata e thellon akoma dhe mtutje arsyetimin e saj dhe thot qartësisht se përdorimi i forcës vdekjeprurëse mund të justifikohet vetëm në një nga arsyet e rënditura në nenin 2.2 të konventës, përkatësisht a në mbrojtje të çdo personi nga dhuna e paligjshme për të kryer një arrestim të ligjshëm ose për të parandaluar arratisjen dhe c për të kundërshtuar një kryengritje. Gjykata vetë pohon gjithashtu, qartas, hapur, se të katër protestuesit kanë qenë jo të dhunshëm. Rrobat e tyre janë ekspertuar dhe është e qartë nga ekspertiza se ata nuk kanë qenë përdorues të armëve të zjarrit. E mbi të gjitha, kanë qenë në bulevard, jashtë rrethimit të kryeministrisë. Monopoli i shtetit mbi forcën vdekjeprurëse, e ligjshme, nuk mund të jetë i tillë pa besimin e publikut tek shteti. Ne ishim në bes të shtetit. Për ditë të tëra me radhë thuhet në vendimin e gjykatës kushtetuese Partia Socialiste i kishte shpjeguar policisë shtetit jo vetëm qëllimin e protestës, po edhe itinerarin, vend grumbullimin dhe çdo veprim tjetër të lishëm në atë protestë. Ishim dorëzuar tek shteti për zbatuar një nga të drejtat themelore të njeriut,
protestën. Kusht është ekzistenca një forme të hetimit zyrtar efektiv në këtë rast, kur njerëzit janë vrarë si rezultati përdorimit të forcës nga punonjësit e shtetit. Ky hetim, nga prokuroria e gjykata, në të paktën dy vendime, dhe duhet i theksoj, në shkurt të vitit 2013 dhe në 18 shtator të vitit 2013 në ditën që doli nga zyra. Nuk ka qenë, nuk është akoma edhe tani që flasim. Prokuroria e Tiranës nuk ka hetuar. Prokuroria e Tiranës ka refuzuar. Prokuroria e Tiranës është tallur me hetimin, mjafton të lexoj këtu në këtë vendim. Shkresat që Prokuroria e Tiranës i dërgonte institucionit policisë shkencore ku e pyeste a ka ndonjë zhvillim të ri teknologjik modern që mund të analizoj plumbin në ballin e Aleksnikës. Duke u tallur. E duke mos marrë kurrë përgjigje. Shikoni, ne kemi bërë gjithçka për drejtësisë, për drejtësi. Reform kushtetuese drejtësisë. Reform kushtetuese drejtësisë me një kosto shumë të madhe që vuri në rrezik edhe vetë pushtetin e Partisë Socialiste për t'i dhënë fund mbas 100 kusur vitesh. Një fakti që e brente shoqërinë shqiptare, mungesën e drejtësisë. Kemi bërë pastrim të sistemit drejtësisë në funksion të pavarësisë e të ndershmërisë, të prokurorëve e gjyqtarëve, liri për të rekrutuar më të drejtët, më të ndershmit, më të zotët, më efektivët, për ulësi e heshtje. Pranim e respektim të çdo akti e vendimi të gjykatave, të drejtësisë së re. Zero mbrojtje politike për cilin do, që përballet një akuzë penale, të gjitha, që në këtë vend të ketë drejtësi. Kjo parti, kur nuk e bëri të zvëndsoj e të bëj prokurorin edhe gjykatësin. Dhe nuk do ta bëj. Kur nuk e bëri të relativizoj rolin e prokurorit e gjykatësit për të bërë drejtësi. Por, shpërdorimi i detyres, i thjesht si i till, apo në formën e abuzimit me detyren, të korrupsionit, në nivel kombëtar a vendor, që është edhe si gabimi ynë në ushtrimin e pushtetit, i goditur gjërësisht, ligjërisht e me të drejtë, vetëm tani, për shkak të kësaj reforme, është hetim, është fajsi, është ndëshkimi merituar, por akoma jo drejtësi.